40 hadithe nga Imam Sejadi, paqja qof mbi të. Të drejtat e barkut. Imam Sejadi, paqja qof mbi të, ka thënë: e drejta që ka barku yt është që të mos e bësh atë end të haramit, gjërave të ndaluara, qoft i pakët apo i shumët, gjërat halal të lejueshme, përdorini për atë, barkun si pas nevojës.